pas pothuajse 30 orësh është shuar tërësisht zjarri në bodrumin e ndërtesës në Çajir, ndërkohë banorët kanë betur në qiell të hapur. Ata sot vetëm nga anash mund të shihnin pronën e tyre, e cila për pak sa nuk u shëndrua në hi. Nuk dihet nëse banorët do të mund të kthehen në banesat e tyre së shpejti. Prokuroria thot se pritet përfundimi i plot i hetimit që më pas të zbardhë në detaje për shkaqet e zjarrit. Nga Ministria e Punëve të Brendshme thonë se po punojnë në drejtim të zbardhjes së plotë të këtij rasti. Ndërkohë zjarfikësit edhe sot në orët e hershme të mëngjesit i takuam duke punuar për orë të tëra pa ndërprerje për shuarjen e tërësishme të zjarrit. Në shuarjen e këtij zjarri u angazhuan edhe banorët e lagjës të cilët ndihmuan zjarfikësit, të cilët ishin mobilizuar për të shuar edhe thengjillin e fundit. Kemi qenë këtu deri ora 4 gjysmë mëngjes. 4 gjysmë mëngjes është lokalizuar zjarmi. S'ka pas motim, s'ka pas djegje, s'ka pas kurrë. Çka është djeg mos e shumti? Çfarë mall? Mos shumti është djeg kabla le kabla shtekera lustera plastik. Tre ndrime kemi qenë këtu. 24 orë kemi punuar çmandal. Sa zjarfikës ka qenë? Zjarfiksa për afërsisht 40 jemi kon. Në tre ndrime 40 zjarfiksa. Po thanë se ka edhe një zjarfikës ka qenë në spital si urgjent. Po, është i tash e ka gjendje normale, mirë. Një ditë më parë 35 familje u evakuuan me ndihmën e shkallëve të zjarfikësve. Shumë prej banorëve u asfiksuan nga tymi, në mesin e tyre kishte edhe një zjarfikës. 43 persona kishin kërkuar ndihmë mjekësore, prej të cilëve 12 fëmijë. Gjendja e tyre shëndetësore është mirë.